Çështja e shkollës në Nerov duket se po shkon drejt zgjidhjes. Qeveria me vendimin e fundit ka obliguar komunën e Krushevës të ndërmarrë të gjitha masat për legalizimin e objekteve shkollore. Sipas informacioneve, organi ekzekutiv pas raportit që ka pranuar nga grupi punues i përbër nga disa institucione, ka konstatuar se çështja e shkollës në Nerov është në kompetencë të pushtetit lokal, por ka urdhëruar zgjidhjen e statutit të saj duke i aprovuar kërkesën që toka e cila është pronë shtetërore duhet të kalon në pronë komunale. Me këtë hapet rruga për legalizim. Banorët janë shprehur të kënaqur nga ky vendim dhe kërkojnë që procedurat për legalizim të përfundojnë para fillimit të vitit të ri shkollor. Sipas kryetarit të komunës së Krushevës, Tome Hristovski, tani do të kërkohet nga Ministria e Arsimit të vazhdojë me punimet dhe ta përshtat objektin shkollor për mbarvajtjen e procesit edukativ. Në periudhën e ardhshme do të vendosim si skicë në planin urbanistik të Nerovës dhe do të kërkojmë nga Ministria e Arsimit që të bëhet si mbi ndërtim apo projekt për rikonstruim apo sanim, me të vetmin qëllim që mund të plotësojnë kushtet për mësim dhe plotësimin e kushteve për kuadrin mësimor që të mund të zhvillojë mësimin nga shtatori, deklaroi Tome Hristovski, kryetari i komunës së Krushevës. Nisma për ndërtimin e objektit të ri shkollor në Nerov nisi si iniciativë vullnetare nga vetë banorët, pas kërkesave të prindërve për kushte më të mira për 120 nxënësit shqiptar të shkollës Nikola Karev. Pasi banorëve ju ndalua vazhdimi i punimeve në objektin e ndërtuar me kontributin e tyre, ata dolën në protestë dhe fëmijët bojkotuan mësimin.